Banor, ky fshat ka karakteristikat e veta. Si pas ish profesorit Remze Çaka, banorve të fshatit ofrohen të gjitha kushtet esenciale për jetes. Si pas mendimin tim, jo vetëm që është i beneficium për faktorit politik komunal, por është i beneficium edhe për perëndis, për arsye se e ka fal perëndia në mes të dy rrugve magistrale, magistralia e Adriatikut quhet, që kalon për skaj pjesës jugore të këtij fshati, dhe magistralia e Ibrahim Rogovës, apo magistralia e Komit, rruga e Komit, që lidh Shkupin edhe këtë botën me Republikën e Kosovës. Një fakt interesant është ky vend përbëhet vetëm nga të rinj. Prej tyre janë të rinj nën moshën 50 vjeçare, do thot ato të tjerët, të cilët kanë kaluar moshë të shtyrë, që i përmendëm pak më herë si kuadra. Fatkeqësisht, si mësues të mi, kryetarët e mi të asaj kohe janë jetën të tjetër, në botën tjetër. Bobin, ndryshe quajnë edhe si fshati i intelektualve. Është e vërtetë se nga ky fshat ka pas kuadra të jashtëzakonshëm edhe në ish Jugosllavi, po edhe pas përfundimit të luftës lindore në Republikën e Kosovës dhe çlirimit të saj, në atë mënyrë që ka pas me keqardhje shumicë janë të vdekur, po që kanë udhëhesh nivel komunal, kanë udhëhesh shkollat, kanë pas deputatë edhe në ish krahinën autonome të Kosovës, në atë mënyrë që ka kuadrat mjaftueshme për udhëheqjen e shkollave, në arsimin tonë, po edhe komunal, po edhe më. E në këtë pjesë, ish profesori kaloi disa vite të fëmirisë. Derisa kjo xhami që sot gjendet këtu, dikur ishte vend i dijes. Po, historia para kësaj xhamie ka qenë një shkollë që është transferuar atje poshtë shkollore, dhe ajo vjetra është e demodume, ku unë personalisht e kam kry klasën e parë, 2 deri klasën e 4. Dhe ajo nuk ekziston më, por kanë bërë ndryshime shumë pozitive. Në afërsi të këtij xhamie se kemi afër dhomën, do thotë gjithashtu banorët e këtij fshati me ndihmën vullnetare dhe në aspektin material, duke dhuru mjetë materiale, e kanë rregullu në mënyrë të shkëlqyeshme në dhomë të pritjes të veçantë që bëhet enkas për 4 lagjet e fshatit bot. Dhe këtu për çdo rast vdekje, ngushëllimet bëhen jo në shtëpi, sikur më herët që ka qenë diçka e ngarkume në aspektin familjar, po edhe mundime tjera, pritje për sjellje. Profesor, a na e kujtoni pak kohën kur jeni kohën jo të ri, sa gjallëri ka pas kjo fshat edhe sa ka tash? Po, shumë normal, ajo kohë nuk krahasohet me kohën e tanishme, për arsye se jemi në këtë një botë tjetër. Ne jemi në Republikë Kosovës, Republikën e Pavarur, ku i kemi të gjitha kushtet. Asaj kohë nuk ka qenë kësisoj, theme për shtypjet, me qenë se ka qenë mungese gjithë të gjonë. Një fshat i vogël, por me bukuri e veçanti të mëdha, vazhdon të jetë Bobi.